Përshëndetje shqiptarë të nderuar, doja ta bëj këtë video specifike vetëm thjesht për të thënë që ka njerëz në TikTok që e kanë bërë punë TikTokun, ka edhe njerëz që punojnë 24 orë, domethënë, si shemi neve, edhe nuk na dihet vlera. Do bëj një thirrje të gjithë atyre familjeve kaq të varfër dhe e bëjnë nga halli, domethënë që kërkojnë ndihmë, mos të shfrytëzojnë bujarinë e shqiptarëve, se na ka lodhur kjo gjë. Nuk është e lehtë të rish 24 orë në live, por të që në disponibilitetin tuaj dhe kur vjen funi na godisni me tika nga mbrapa, na mallkoni fëmijët edhe nuk na ndini për nder, domethënë. Kjo është mosmirnjohje dhe gjëja më e keqe në këtë jetë është bujaria që jep dikush dhe mosmirnjohja nga ana tjetër. Nuk e pranoj diçka të tillë. Shpresoj që të keni një organizacion ku të kërkoni ndihmë, duhet jeni dhe të thjeshtë, domethënë. Keni edhe pak respekt për kohën që humbim ne, domethënë. Kurse sa për famë ja kemi lënë të tjerëve, unë mendoj dhe një këshill, edhe pse këshilla i jepet kur dikush ta kërkon, mundoni të jeni dikush, mundoni të keni një punë dhe një dinjitet. Sepse shtëpia me mill nuk mbahet. Si punoj edhe me të tjerë që rrisin fëmijët. Po të paktën mos na prekni në dinjitetin e karakter edhe na mallkoni fëmijët, shpresoj jo. Kështu që ju uroj të gjithë një jetë qetë, të mbar me fukarallëk po me nder. Një ditë lumtur dhe illa. Dhe diçka tjetër doja të shtoja. Vitin e ardhshëm jam shumë krenare që domethënë ministria këtu në Itali, domethënë e sportit, ka dhënë mundësinë që vitin e ardhshëm do bëhet një kampionat të ëndërventunes në Shqipëri, midis Tiranës e Elbasanit, ku do shikohen shumë talente dhe kjo është diçka shumë e bukur, do bëhet si punë olimpiade, edhe kjo është diçka që mund të na bëjë domethënë krenar. Shikojmë në për live.